Duke ditur që të dy sektorët i mbulon Ministria e Zhvillimit Ekonomik dhe ne nuk mund të dalim jashtë mandatit që kemi, sepse ka ndoshta edhe sektor të tjerë, ashtu siç ka qenë në të kaluarën, mendoj sektori i bujqësisë, në të cilin ka pasur zhvillime shumë pozitive dhe një rigjallërim. Edhe këtu e kemi konceptuar në atë mënyrë që spari ne duhet bëjmë zgjidhje për bizneset tona, problemet me cilat ata janë ballafaquar që sa vite. Dhe në këtë drejtim edhe për zhvillimin ekonomik e dim që është i pamundur të realizohet si mision nëse nuk e kemi të zgjidhur problemin e energjisë. Dhe mendoj kjo është gjëja më e rëndësishme që është dashur të bëhet, dhe sidomos kur kemi qenë në një presion kohor, sepse nuk jemi më para 10 vitesh që të mund të themi që ende po studiojmë alternativa se si duhet bërë. Të themi që ato në një mënyrë apo tjetrën janë harxhuar dhe nuk është që kanë mbetur shumë, duke ditur se cilat janë pasuritë tona, duke ditur orientimet e përgjithshme, duke ditur rrethanat aktuale, është dashur pra që të merren vendime dhe të ecë tutje në favor pra jo vetëm të sektorit, por edhe të ekonomisë në përgjithësi. Dhe paralelisht me këtë, duke ditur që kjo është një proces i gjatë, dhe nëse ne ecim me shpejtësi maksimale do të na duhen edhe disa vite, sepse dihet që politikat e energjisë dhe projektet e energjisë nuk janë që kryhen brenda ditës, javës, muajit apo edhe vitit. Don një kohë më të madhe. Mirë po pastaj impakti i tyre është shumë i madh, sepse nuk mendojmë vetëm për gjeneratën tonë, mendojmë për gjenerata e gjenerata, sepse janë projekte që zgjasin pra më shumë se 40 vite, gati një gjysmë shekulli. Po paralelisht kemi dashur që ti gjallërojmë edhe disa sektorë që janë të rëndësishëm, duke i ditur karakteristikat që i ka ekonomia jonë, po sidomos aspekti demografik, sepse ne gjithmonë flasim dhe potencojmë faktin që ne jemi shumë të rinj dhe kemi 2/3 të popullsisë nën moshën 35 vjeçare apo 1/3 nën moshën 18 vjeçare, dhe ne duhet ta dim apo ta zgjedhim ndoshta orientimin sa do që ata vetë se cili do duhet ta zgjedhë të ardhmen e tij, po ndoshta ne duke parë zhvillimet globale dhe përparësitë që ka vendi ynë, pra ta orientojmë disi rinin tonë në një fushë e cila me jo shumë investime mund të bëjmë mrekullira. Dhe këtu e kemi identifikuar fushën e teknologjisë, informacionit dhe komunikimeve elektronike. Dhe jo vetëm brenda kontekstit kosovar, po jemi munduar që edhe duke parë zhvillimet që po ndodhin gjithandej, krizat e ndryshme që ndodhen, zhvendosja e vëmendjes organizatave të ndryshme ndërkombëtare, sidomos të atyre financiare, pas krizës në Ukrainë, pas krizave të tjera që u shfaqen në disa prej tregjeve, që orientimi i tyre pra të shkoj apo sytë tyre të kthehen nga Evropa juglindore. Dhe këtu ne pastaj të mundohemi që në disa prej sektorëve ndoshta ta marrim bajrakun dhe të bëhemi kampion. Dhe këtu ne kam parë fushën e teknologjisë e informacionit, që Kosova mund të bëhet një vend atraktiv për investitorët e huaj. Dhe nëse ne kemi projekte të mëdha që i tërheqin investitorët e huaj dhe ata të vinë në Kosovë, kjo do të jetë pastaj edhe një sinjal shumë i mirë dhe tërheqës për investitorët e tjerë, sepse asnjës do të vijë në Kosovë nëse Kosova ka probleme me furnizim të rregullt me energji. Dhe nëse ky problem adresohet dhe zgjidhet, dhe në anën tjetër investitorët të cilët e bëjnë vijnë nga shtete të forta, të fuqishme, emra botror, atëherë do të jetë një lehtësim i vendimarrjes edhe për investitorët e tjerë, të themi ndoshta të mesëm dhe të vegjël, që të investojnë pastaj në sektorët ku ne shoh që mund të ketë të ardhme dhe prosperitet. Dhe padyshim që njëri ndër ta është ai teknologjisë së informacionit dhe komunikimeve.